إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا وبعد Falëndrojmë Allahun e madhruar të bareke wa ta'ala hamd dhe falëndrim gjithherë dhe gjithëherë qysh i përket lartë madhërisë së ti. Pastaj qojmë shumë selam dhe bim salavat mi pejgamberin e ti sallallahu aleyhi wa sallam mbi shokët e ti, familjen e ti dhe mbi të gjitha ata të cilët ndaqën dhe pasuan rrugën ati burrë të madhë deri sa tek sa i ditë dhe deri në kiamet. E lusim Allahun pastaj me na mësua të qka nuk e dim, me na kujtua të qa e kemi harruar dhe me na bërë për atyre që punojnë me atë me qka i ka mësuar i madhi Allah të bareke wa ta'ala. Si që lusim Allahun azze u gjell, me na rujt këtë hidajet këtë udhëzim dhe me na shtua dhe më shumë këtë udhëzim. Me në arrujt këtë din, me në arrujt këtë islam, këtë iman, këtë shkendia të këtë dinit madhë qëllor, me të cilat i madhë i Allah, zamrat në i kanë ndryquar. Me në bërë që jetoj me këtë Koran, e të vdesim e te, e të shëqërohemi me te, sa të jemi në varë, pa dhe kër dalin parat madhë të Allah, të jetë Korani shëqëru si yni dhe argument për ne, e jo këndër nesh. Allahume amin. Pastaj të ndëruar vëllezër dhe motra musliman, jemi edhe mënit edhe mëtej në surët Naml, ma konkretisht në ajetin 20 deri në ajetin 35 të kësaj sureje të bekuar. Më lartë i madhi Allah azza wa jall na rëfejna të regojnë një të regim jashtë zakonisht të veçantë për një robë shumë të veçantë për Sulejmanin alayhis salam, respektivisht tregimin e ti, ngjarjen e ti me milingonën apo bubrecin, një pejgamber i Allahut për pejgamberve më të mëdhej të Allahut dhe prej njerëzve që a kishtë adhanë Allahu krejt këtë dënja e që kishtë qenë prej mbretërve të dënjas e që kemi cekur më shumë se një herë se një numër i selefve kanë thanë dënjan e kanë poseduar apo e kanë pasur në pushtet mulk mbretëri katër persona që kur o kriju këtë dënja dën nga ta kanë qenë musliman dhe dë të tjerë kanë qenë qëfar jo musliman. Për musliman ka qenë Sulejmani alayhis salam dhe Dhulqarnaini apo Dhulqarnaini dhe Sulejmani
sepse flitet që ai ka qenë më herët në kohën e Ibrahimit, më herët që kemi cekë për te, se do që tjetë këta dëtë musliman, dhe kemi cekë në surët të lkef, kur kemi folë për dhul karnenin, ndërsa dë mbretër jo musliman, ka qenë mbretin në mërod i kohës e Ibrahimit alejhis salam, dhe bëhtë Nasar pas Isaut alejhis salam, i cili edhe ka shkatrua Bejtul Maqdis, shtëpinë e shajt madhit Allah, të cilën e ndërtoi Sulejmani alayhis salam. Së do që tjetë ky pejgamberi Allahut kaq i madh, buzëqeshi kur e ndëgjoi një milingon një bubërrec, se si po atërheq vërejtjen bubërrecave të tjerë, edhe falenderoj Allahun për këtë mirësi dhe begatit madhe që ja kishtë dhuru i madhi Allah, e që ishte mundësia e ti e komunikimit me shpes dhe me shtaz, me insekte, dhe ishte rëb falinderusit madhit Allah, ndaj dhe lutë Allahun me bërë rëb falinderus për të mirat që ja ka dhamë. Pas kësaj ngjarje jashtë zakonisht të çuditshme, Allahu i madhruar në vazhdim na tregon një ngjarje tjetër, po ashtu mjaft të çuditshme dhe interesante, e që ka të bëj me një shpez të quajtur pubz Hudhud, edhe me pas me një grua të veçant, pri grave më të veçanta që i ka pasur kjetë dynja, që nga fillimi i saj dhe derin kiamet, e që është mbretresha Belkis. Por fillimisht flasim për pjesën e parë të tregimit të që ndëlidhët ngusht me të dyten. Thëtë Allahu i madhruar të bareke wa ta'ala, mas'audhu billahi minë shëjtan rajim, wa të faqadet tajre, fa qala ma lije la eral hudhude, em kane minel gaibin. Sulejmani aleyhis salam po i vëzhgan ushtrin, apo thuj ushtri të nda shëms, apo ushtrin njëjs, por me lojët të ndryshme, ushtrin të përbër nga njerëzit, nga gjinët, nga shpezet, nga shtazet. Po i vëzhgan, po kujdeset për tu, nuk po mjaftan vetëm atë pushtet që ka dhani madhi Zot, e me kuptu komunikimin e tyre, e me qenë mbret i tyre, e komandant i tyre, e pejgamber i tyre, por edhe po gjenë kohë me i shiku dhe me i këqyrë ku janë, si janë, a janë vend vetë, a janë duke kryet dhe tyre si dohet ushtëria ti. Vë të fëqadet tajre, dhe ndërkoj shikaj shpest, për i këqyr shpest, fëqale ma li era, la era lë hudhude, qka vëpuna jam që nuk pësha pubzen, hudhud, qka vëpuna jam, pra, a hune nuk jam të qkan regu, apo ajo më shef dikon, apo ka shku dikon, apo onë s'pe shëh mirë, që ka bëmë te. Apo ndoshta ka shku dikon ajo pa lejën te. Nën pushtetin e Sulejmanit. Për fillimin e këti tregimi respektivisht shkakun, pse Sulejmani e përmendi pubzen, vë të faqadet tajre, dhe për i vëzhgën, për i shikën shpest, i kanë dhanu lëmaja se lefve, respektivisht komentator të tëfsirit, disa transmitime, verzione, kanë thanë dërtu, Sulejmani a.s. pas e ndërtoj Bejtul Maqdis, Mesjidul Aqsa, shpinës shajtë zotit e dyta mas qabës, unis me ushtrinë vetë
për me orë në qabe, me vizitu shpinë Allahut. Dhe e vizitoj, e kryti badetin, e kryti haqën, najti sa najti, e morë ështërin e ti krejt ju shekishte, dhe me atë ështëri shkoj në Jemen, ma konkretisht në qytetin Sanaa. Qyteti Sanaa është kërë qyteti Jemenit. O nësë paradite, mas i lejti djeli, dhe më rriti Halepa Hidrika, sepse Sulejmani që kemi cek maheret dhe na vijë dhe ma vanë, kemi cek sorët e mbija dhe na vijë ma vanë, Allahu Azza wa Jall ja kishte mundësue erën me bartë për një muaj ditë, për një paradite. Shkanë, krynë punë, rrenë, poshanë, dykur pasi që ndisë, para përëndimit niset, dhe ho, vjen të shpia për në zaterri. Një muaj sa me hecë, një riu me menimjet transportus të asaj kohë, një muaj ditë. Dhe atë që ka për i mekes, nësë anan një muaj ditë me hecë. Kër shkej sa në amë rriti para drejke, onal me posho, me ushtrinë e vetë. Pubza el hud hud. Bese që dini që është pubza, një shpez shumë e bukur, shumë e hjeshme, shumë e menqër, ekstreme menqme. Me mbajt men shumë, sa që kanë thonë për të shumë verzione kanë pru, kanë thonë ai i cili hanë zemrën e saj, kur për i qatë mësën një herë nuk harran mu. Mbajt men fort, anëpse të tjirë tani kanë diskutu a lejot, as lejot me hangër, sepse pejgamberi kanë dalu me mbyt, a lejhi selatu vë selam, por të tjertë kanë thonë pëse kanë ndalu me mbyt, nuk dërë të që nuk lejot me hangër. Kjo shpez që ka thonë Allahu i madhrum, një të pome të hatashme, që si ka thonë asë një kryesën tokë të Zotit. Në gjitët, ngritët lartë, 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 lartë. Dhe me pomje nësaj ekstrem të breht, arrin me i vrejt, ku ka uj, dhe jo vetëm uj mbi tok, por edhe uj nën tok. Ka thonë Muqatil, Mujahid, disa ulemave të selefve, se pubza është në gjendje, me pa uj nën tok, tyshe shëhti në shishe, ki pëngesen mes ujt dhe mes teje, që është gjami, po nuk të pëngan me pa ujt. Dhe aje ka pa ujt në tokë, dhe ardhi ka të regu Sulejmanit, ku është ujt, dhe Sulejmani ka ardhuru gjindë me nëzira ta uj, ardhi ka thonë qëtë me mes shqepen e saj, qëtë është ujë, mes shqepen e gjatë që ka, dhe e kanë shejtant gjind që kanë qenë ushtarë dhe në shërbim të Sulejmanit, e kanë marë në shpejtësi, e kanë zirë ata ujë, që lem shilësyt e kanë qëpu, e kanë zirë dhe kanë shërby e krejt, ushtëris, e kanë dhanë ujë për me pi dhe me marë abdest. Pubza e shfrytëzoi këtë kohë që Sulejmani o nalë me pushu, dhe o në gjithë lartë, dhe për dënë me shiku për tha Sulejmani për përshan nuk ka nevoj për mu tani, sigurisht, sepse Sulejmani këte e kishte si inxinjer mi a zbulu hujt ku ka kur t'i vynë. E kje në rata për thë Sulejmani është të nejtash, si duhemun, për shërëtëzaj këtë mirësi që ma ka dhanë Zotë i për njitëm najtë në shta shëhët diqka. Dhe ngritët lartë, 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 dhe shëhët dikun së largë, një këpsht, alamet këpsht i madhë, dhe mahnitet, dhe për të afrohën shpesit këqyri që ka. Dhe kër shkën të re, të afru të aji këpsht, të afru të pa madhështimat madhe, dhe bjenën te. Kër bjenën të afer, i shëhë disa pubza tjera,
dhe fillon me bisedu me to. Dhe ato i thujnë nga jeti, tha unë jem prej Shamit, këta në që ka orka, kam ardhur tha me pejgamberin tem dhe mbretin tem, Sulejmanin. Tha e kusha Sulejmani, Sulejmani nuk e nje, tha jode nuk e nje, Sulejmani tha pejgamber i Zotit, Sulejmani është mbret i madh, ka ushtri këte, dhe unë jem ushtari tina. Ka mërët një skeje, në dynja të nuk i djetë skeja e pushtetit tina. Po ti kush je, tha unë jam i këti veni këtu për jeminit. Tha dhe vështë edhe në kam një mbretëri shumë të madhe, këtu ka jam një në Belkis. Po, tha heqë një kërë shënë nullën që ati mbretit të në Sulejmanit. Apo vjen të kalëzaj që farë mbret një, kësë farë pushtetit ka, tha jo, se jem dalë pa leje në Sulejmanit. Nuk gudzaj me u vanu. Tha, nuk vanohesh, po edhe mu vanu, ti atësën Sulejmanit një haber të mirë, që haj nuk e din. Tha, ani, dhe shkjo shëtit dhe pa, qka s'ka pa Sulejmani, dhe qka nuk kanë të gju Sulejmani për te. Por, kjo mungese sajna, nuk i iki pejgamberit Zotit Sulejmanit. E Sulejmani fëtë thëkka dhe të tajre, për i shikan shpest. Thuhet për i shikan shpest, për i vrejton, për i studion, jo studion, për i këqyrë, ku janë të kjanë, thuhet se, e kemi cek në maheret, shpest, rolin, e këpëj rolit që e kanë lujtë, se është rje Sulejmanit, ju kanë bo hije o shtrijës kër ka qenë vapë. Se cila shpez i ka hapë kratë dhe kanë bëllu nga një pjesë të djelit, të rezeve të djelit dhe është bo komplet hije mbi o shtrijë në Sulejmanit që sa të shesy një kënej o shtrijë, sa të shesy një këndej o shtrijë, sa të shesy një të majtë o shtrijë, sa të shesy një të majtë mrapa o shtrijë, zëtë! Por Sulejmani beshef se pëhin dritën nga një vend. Tak. Edhe tha, ka bo kjo dritë që pëhin kjo reze kjo vopë. Cila shpez nuk është të lujtë rolin e vetë. Nuk është të kryjtë dëtyrën e vetë. Kure këqyri njëra pi pubzave. Edhe tha, e pse e ku ka shku? Ku ka shku aje? Edhe tanë e tha këte pëse nuk për shëpubzën kita jetë koranor që cikë Allah. E thuhet se Sulejmani a.s. ka pas nevoj për uj dhe e ka lyp pubzën, nuk e ka gjithë, që është njëshma të cikë para pra kish pak maheret dhe thot ku e pubzë, anë fakt pubzë, o habit, o shku, me kërku diqka, me pa me shiku dhe ka pa qatë pushtet, qatë bretëri i që i quajtur mbretëria e Belkisës, mbretëneshës Belkis. Pra për thëtë Sulejmani a.s. wa të fëqa dhe tajre fëqale mali era la era lë hudhud, pëse nuk pëshë honate? Hudhudin, em kanë me në lëgah i bin, apo jo, o shku dikon, palejen ta. Tani, kër Sulejmani lypi dhe nuk e gjeti se i vytë, të ashkëthehim, kër e shkajet jo vanuar kohë e drekes të për abdest, dhe Sulejmani nuk po ka uj për abdest. Ajo habit atje, me atë pubzen tjetër, të i kalëzu për mbretëreshën e madhë të Belkisës, mbretënisë sebe. O vanu, nuk erdë gati deri ka i qindia, kohë e drekës, me falë namazën e drekës, Sulejmani kohë e kom pubzen me lyp uj, sështë. Edhe për i thëtë, Shqipunjës këfterit e kanë thonë, e ka pasi komandant shpezve, shpejt me ma gjetë ku është e ku nuk është pubzen. E pastaj pa thëtë Sulejmani në vazhdim alejhi selam. Le u adhiben nëhu adhaben shediden, au le adhbehen nëhu, au le tijenni bi sultanin mubin. Psa jo shku pa lejen tamë?
pse nuk bëshëh unë, ku mbeti? Ose kom për ta dënuar rënd, dënim të rënd, ose kom për ta prerë krejt, ose e treta, kom mësillë argument qartë, arsyje, pse e thej urdhërin tem, shkoj dikon pa lejen tem, pse mungoj ajo? Pse mungoj? Pra, nuk kam e pështu për njërën për i trijave. O kom mësillë argument qartë, bindës, pse mungoj? Ose ka dënimin, e dënimi është i dëgëzuar, jo ta, do ta dënoj ashpër, ose kam e prej krejt. Do ta dënoj ashpër, këtu ulemaja kanë thonë disa mendime. Ndërto që ka përzgjedhë Imam Taberiu, do ta dënoj kom januk penlat e sajna. Penlat kom januk. Ose krat kom januk. Edhe bishtën kom januk. Që nuk kam e mujt me fluturu. E kom e najtë në tokë. E kanë me humër bëbrecat dhe insektet e tjera. Më njërë që me mledhe men shpenst e tjera, e ushtarët e tjera, e mës me ma thy urdhërin mu. Fund. Ose, ka dhona pësën tjetër, kom me fut në kafaz, që bjen në burg. Ose, nuk kom me lanë mu me ushoqruhe me specien e sajt pubzave, por kom urdhru me ushoqru me të tjerat. E tani këte kanë thonë një fjallë turët e të mirë. Burgi më i madh është më shëqru me ata që s'pështfuth është me ta kërkon heq. Burgi më i madh, kanë thonë, për insanin është me të obligu, me që ka deri Allahot, caktimi Zotit, me najtë më shëqru me dikant që ka sënë për puth është kërkon me ta heq. Kjo burg e mi burg. Ose ka me prej krejt, nëse sëmë sjell, lajmë jekin. Lajmë bindës argument qartë pse ka mungu. Këtu lemaja tani kanë folur bukur gjatë, kanë thonë prej kësaj nxirret se Sulejmani alayhi salam me gjith madhështinë e tina. Mërët i dynjas, pejgamberi Allahut, po gjenë kohë më marë për një pubës, po, e që jepë në kuptu se mbreti i vërtet, mbreti që mbret, kryetari që kryetar, komandante që komandante, sa do që ka pështetin e madhë, a i duhet të gjej kohë për më marë me krejt njerëzit e vetë. Tani kanë silë shambull kërë të kjoja jetë kërë anorë. Pejtyn e mëmë kërë të biju, rahmetullahi lejthët, në këtë mënyrë ka qenë zëtriju jonë Omeri radiallahu anho. Në qëtë tarika, qëtë rru ka qenë Omeri. Omeri, në kohën e tina pështeti, e fshiu dyjan, por aq modest, dhe aq po gjen kohë më kujdes për ata që e ka nën pushtetin e vetë, sa që po gjen kohë me thanë mirë për Omerin, edhe nëse një bagë leton i bjen mushk, po mushk femen, se shme rëci mashkull femen, më rëthu pra në Irak atje, dikond qajthëmë në Zotit nesër në ditën e kiametit. Dhe në kamonis e herën moshkipun prej Medinës me shku në Sham në vitin e 17 Hijri për me i pa komandantat e vet e ushtrinë e vet apo e kryin dëtyren apo nuk për kryin si dohet. Pra me dal teren me këqyrë punëtor të tu që shë pëpunojnë. Gjithashtu kanë thanë se të kërë fjallat të denimi, qësha i pejgamer i Zotit, i pejgamer të Allahot vlerësohen, cilësohen tje njerëz më të butë. Oshtë e vërtet. Andaj, pse këtë denim ka që randë, këtë kërsnim, fakt, se hële denimi s'ka arë. Pse këtë kërsnim ka që randë, shumë i randë, e ka vërtëtu, me shumë gjyra të gjuhës arabe, e ka vërtëtu. Nuk e la për pa e dënu, dënim të rand, ose nuk e la për e pre, ose do të mi vije me një lajmë bindës
nëse dërë me pështu vetë vetë. Kanë thonë është e vërtet se pejgamberët janë të butë, njerëzit më të butë, nuk diskutohet. Ama dënimin dohet a merë ai që meriton jo sipas madhësisë, po sipas dënimit, sepse pubza e vogël nuk është ka. Nuk është luan, por me gjitha te ka thiur në komandantit. E nëse i mshel sytë një herë, i then urdhërën edhe të tjertë, edhe aje vetë, dhe bohët rëmuj, dhe bohët lamsh. Për ata prisi i mirë, kërë bën veprën dikush, e ndëshkan. Për mi dhanë, nëse shëtu dhe s'me ndëshku gjithmonë, për mi dhanë mësim të tjerve. Pa marës është e bëni gabimin e madha për të vogël, sepse gabimi vogël nëse i mshelë sytë ndajtina për sëritet, e shumë të vogla bojnë një madha apo bojnë shumë të mëdha. Pastaj nëse ata nuk e ndëshkan, vinë të tjertë edhe bojnë gabime tjera edhe dalin prej respektit i tatit tëndë. Për me lestru pak më ndryshe, qëfar dalimi ka nëse mërë 5 euro, 5 cent, 50 cent rëshvet dhe mërë 5.000 euro rëshvet e 10 milion rëshvet. Qëfar dalimi ka? Ka dalim shumë, për haram është haram. Haram është haram. Sepse nëse më shelë sytë në rëshvet, apo në vijidhe atje, apo në do një haram, në pak, sa si të vogël, a i vjedhë herën e dytë, e tretë, e të katërë, dhe vjen duke shtu. Edhe të tjerë vinë të i veprut një të njësë, sepse pëshojnë të që këpë shtaj. Kë nuk këtë dënu, hajtë veprojme edhe një të njësë. Për ata gjanat dohet strikt me i majtë. Me majtë në regull, me majtë në bikqyrje. Për ndryshe dalin, pejdorësh, e dolin pejdorësh, nuk ka më pështetët. Në atë vend, ku përhapët fesadi nuk ka më pështet. Këthihemi të pubza dhe të Sulejmani a.s. E për pubzën kanë folë gjëra shumë të qëdishme që si që tamë. Aftësit e mëdha që ja ka dha një madhi Allah për me zbulue ujin edhe nën tokë. Për pubzën El Gjahil ka vdek një vitin 255 hijri, dikun 800 pak Gregorian. Ka qenë kohën e më mëslimit të Bukhariu të pejgjenive të dunja. Se ka një liber Kitabul Hayvan, libri hajvanit, i shtazve, i hajvanatit në 8 vëllime. Mëslimon kanë shënue shumë, kanë shënu vëllimet më dha, librat veçanta për shtaz. Elihim Jeri, ka vdek një vitin 808, 1405, 1406, Gregorian. E ka një liber 4 pjesë një 2 vëllime. Nuk len gjash, ka e cekin sot shkenca, kitë kohë, që sta ka cek atë heraj për pubëzën dhe për shpesë të shtazë të tjera. El Gjahid ka thamë, i ka qenë, pej gjyhtarve dhe letrarve më të famshëm në gjithë historinë islame. Rahmetullahi alejhi. Thot pubza numërohet pej shpesve. Më besnike në dynjat daj bashortës vetë. Pak më relaksua kje, po qështu kanë thonë dhe qështu vërtetë. Pubëza martohet është një herë një jetë. Nuk ka pubëz që i ka dy gra, vesh një. Dhe me bo mjë hubë që aje bashurë të saj, mjë humbë, nuk nalet të bërtit, dhe e risat i këthejet. Po me bo mës mjë këthy, me pasë gjelën e me dekë, kjo vazhdon me vajtu. Vajzhdan mës me hongre, mës me pi, dhe e risat dën me dek. Pasaj një se han. Ama me o martu, kur, për jetë më nuk martuhet. Ja, ja nuk e tratën edhe për zdekti, se le për zgjallin mu. Kanë thonë jetën dherën 8 vjetë.
nuk jeton më shumë, po shpesh shumë e bukur. Pra, kthehemi tek tregimi jon, tek fjalët e ëmbla të madhe të Allah, te bareke ve teala, dhe tek shkrim çka pa kjo popës. Pa thot Allahu në vazhdim, fa makatha ghayra ba'idin. Faqala أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. أج فيال بكرة إثور كبوبس ما أج ريم ذا ملودي ساتشو كتوفيالي يمبري fjallive që kanë melodin më të mirë në krejt Kur'anin familjar, anë pëse Kur'anin krejt ka melodit mirë. Wa gjithë tuke, min sebein, binebein, jekin. Fjallët thua se jenë të njajshme, ama kuptimi shumë i kundërt. Por ima ekstrem e ambel dhe mirë përvesh. Fa me këthe gajre bëhit, nuk ova nuk shumë pupësa, i rëndikon ka i qindia. Se kryti misionin e vetë dhe erdhe. Kur tham pak maherët ashkur erdhe, tham e dërgoj Suleiman Alehi Selam një prej Shqiponjave me kërku. Dhe ajo të e lype pa larë që përvim për anës tjemeni dikun me ereba tje. Dhe i dul për para. Dhe kërë pa pupëza o tëtë. Dhe i tha posh atë që t'ka kriju e t'a ka dhanë kitë forcë. Mësëm ha, mësëm shkatë ra. Tha mirë, s'fët ha. O dërzuj. Ama tha ku je, ku je. Pa për ditë që këtë dyja që unë kam e të lypë ty. Pse, tha se Jevanu, e Suleiman ka dërguar me të lypë dhe t'ka të kërcnu e se ka me të mytë ose ka me të denuarën. Tha, mos ka thonë edhe diqka, po ka thonë, veç nëse më misel, ndë një lejtë një, e tha pas në pështu pra, se leabin me vete ka më ne. Edhe i shkanë Suleimanit për para, tash pa thëtë Allahu, fe me këthe gajre bëhidin, nuk e vanu shumë po bëza, dhe e erdhe para Suleimanit. Bashkë me Shqiponjen, krahëm krahë. Afërë fjale, paralel. Për para Suleimanit, aja i komandanti madhë, kështë e thaon e kryva të Suleiman, alehi selam, e gjeta. Pa jo kanë të orë, po këtë e gjeta. Tha që ku është edhe veçkaj. Dhe pupëza kërpilëshën krahët në shajni modestie, para pejgamberit Zotit mretit, edhe bishtin për to ka kryt me ma nalt. Dhe halepa i thonë Suleimanit kur gjë për dhëtë posh, asë Suleimanit kapi për kry dhe ngrehi ngatë. Por nuk i foli kur gjë. Tha posh, ata që kime dalë para ti ditën e gjikimit më sëmët. Ha, o të rritë Suleimanit. Ja kujte i ditën e gjikimit. Tha ku ke, që mungove, ku ke, tash ke pjanis, pithat. Fë kale, tha, el hudhud, pubëza, e hattu bima lem të hit bihi, onë kam kuptu, kam zbulu, diçka që atin nuk e din. Pra, anë pëse jem retit dënjas, anë se ki kitë pështet e këte dhe këte dhe këte, gjithë këtë ushtri që e ki ti, por prap se prap, unë zbulova diçka që ati nuk e din, haber nuk e për ta. U e gjithë tuke, min sebe in, binebe in, jekin, dhe une ta kam silë një lajmë prej sebe, një lajmë jekin bindës. Sebe është mbretëria, e që uajtur sebe. Një prej mbretërive më të mëdha në dunja që ka pasë në dunjëherë. Ka qenë në vendin e quajtur me Erib, edhe së të kësaj dite, është zonë e madhe, krahinë e madhe në Jemen, quajtë me Erib. I ka dikonje 172-3 km prej Sanaas,
ku vendos këtë kohë tani Sulejmani alayhi salam. Atje ka qenë mbretëria e sebe për të cilën po flet Pubza. Ta kam sill një lajm të sigurt për mbretërisë sebe. E çfarë lajm është ai? Sulejmani met. Ke gjithë diçka që është jashtë pushtetit tem? Tha po, e qka ke ajo? Kush e Sulejmani në kitë rast? Kitë rast e po kush ka qenë? Njëri ju me i dishëm i kohës, pega me rizotit. Po nale dhe pe vedhë dhe po mërë dije pe i kujna. Pe një kryeset vogël të Allahot. Pe një shpezet vogël të Allahot. Pubze. E që të regon më dëstinë e Sulejmanit. Dhe në anën tjetër në epë një dhe mësim, se sa do që ke dije je i madhë, apo me ndonë që je i madhë me poshteta, me pasonia, me dije, modestia jo të duhet shty me marë dije dhe në prej atyni që në madhë vogël se sa ti. Sepse jo të tanë atit din ti. Jo është dësene, dhe në këj pejgamberi Zotit, nuk i dite që pak ma ndej, është një mbretri, jo një person, jo një kopsht, jo vesh një vend, po mbretri e plojt për mbretrive më të mëdha që kanë qenë ndo një herë. Nuk e diti. E po e mësën për vetë, e që ka për atje. Kështu duhet jetë njëri ju. Me marë mësën për të tjerve, komandanti për jushtarve, kryetare për aty një që janë në te, kanë edhe profesori për në zansave me marë mësim. Po edhe mjekë me marë për në teknikë dhe mësim. Dhe se cili për aty një që janë nënte, Abdullah ibn Umere radiallahu anhu, ka thonë Abdullah ibn Abbas, afromo këtu ngatë. Abdullah ibn Abbas, kur ka vdekë për i gameri, ka pas 15 vjetë, sahabë të tjirë 60, 70, 80, por këti të voglit i ka dhonë Allahu dije që asë kanë këta pleqët, këta kanë merita më të më dhonë. Këta kanë merita të më dhonë, sepse në për ditës të parë në islam, e kanë përjetu vujtje të sakrificat në meke, pas taj sa beteje, në sa bedrën, në sa hudën, në sa, kanë merita dhe në qilë, ama dije së kanë sa kë, andaj poja të këtu të i voglësh edhe e fut, apo e radhëte në mes burrave të mëdhej që në kohën në merit burrat më të mëdhej konsideronin El Bedriun sahabët që kishin marrë pjesë në luftën e Bedrit. Ata ishin të paprekun në fjallore në sëqëm, të gjithë kishin imunitet. Ka qenë luftën e Bedrit, o krya e mesele, o kry. Pra ta e kanë konsideruar sahabët më të bekuar, më të ndëruar, më fatlumë, ata që kanë pasë nderin me marë pjesë një luftën e Bedrit. Ta shëtën plak, kohën Omerit, Ibn Abasi o kanë thmija tërë. Por me gjitha te, për radhit në mejlis tyne, dhe her për vetë. Me marë dhije dhe për i dvoglit. Se dhe që tjetë, këthehmi ta jeti koranorë, dhe Sulejmani alayhi salam po ndëgjon Pubzën çka ka zbulu tre dhe ajo po thot inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim. E pash një mbretëri të madhe, po atë mbretëri të madhe po e sëndën të një femen. Po e sëndën të një femen. O gjëtë të mra e ten të mlikuhum. Një femen e cila po e sëndën të atë mbretri. Ajo ishte Belkis bint Sharahil. Kë Belkisa punë sa është mesele ma. Flasëm në prapë, insha Allah. Nëse jem gjallë dhe gjeratën tjetër për te, mesele ma dhe punë e saj, pe i grave më të që dyqme të dënjas, pe i matë meqmeve në dënja, pe i grave më të vequara në dënja, pe i grave të cilat e ka shënuar historia edhe mbesin derin kiamet të shënuara.
per i grave të cilat i kanë cekur librat e shejta në dhjatën e vjetër, dhe është cekur edhe në Koran, dhe kanë përcjellur popuj pas popuj dhe gjenerat pas gjenerate. Belkisa bint Sherahil, e baba i sajna thuhet se ka qenë mbreti 40 i mbretnis Himjer. Kjo Himjer një kabile vjetër, shumë vjetër. Dhe ky mbret i madh, e me famë sot dush i madh, dhe i menin dorë krejt, po vetën huj shumë. Dhe thët, kur vje kohë martu, thët, nuk ka për mu konë vajzë një men që më rëtën me ka ngru e jemja. Ku mja gjithë më një gru këti njëri? Ku mja gjithë? Nuk mu ja gjojnë kërkon, dhe i rësa e gjojnë një gru për i gjinve. Dhe martohet për i gjinve me emnin Rejhane bint Esseken. Dhe kanë thanë, këmë rët e ka pas gruan e ti për i gjinve. Me kitë gru, Allahu i ja ka falë vetëm një fëmi e që është Belkisa. As vajz e as djallë si ka falë. Belkisa o rritë në familje mbretërore. Por Allahu kishte krijuar dhe kishte pregaditur me qenë një lidere e madhe, shumë e famshme. E ata që miren me sociologji thonë se lideret lindin e nuk krijohen. Qështë të thojnë ata? Dhe kje ka lindë qashtu. Kje lakmon shumë po shtetin e babes dhe të sedin që s'ka koshja të rashigan. Dhe lakmon me qenë bërtresh e rangut nivellit babes dhe vetë. Vdes baba, kja shpejtësi e shpalë vetën bretnish. Ama jo të gjithë pajtojnë me te. O, nuk ka letë me pajtu mishti një gru tanë razinën për shtetë këtë burrat. Zare ka pasha zotë, po kjo mënu me po qashtu. Dhe nuk ka rriti me fut të gjithë nën për shtetën e vetë. Një piesë jo rebolun. Në krye me një tjetër njeri cili pretendon të adhaj me kanë mbret dhe arriti me bo mbret. Dhe nda kjo mbretëri e madhe në dy pjesë. Por, a i mbreti asaj pjesës tjetër nuk ishte i urt dhe i menqër si kur Belkisa. Dhe fillej me usil keq ndaj popullit të ti. Dhe fillun ata me o rëbëlluhe ndajtina dhe o lykond pushteti i ti, ndërsa kjo e mbajti pushtetin e vetë mënyrën më të mirë. Kër e kuptoj kjo se ati është lykond pushteti nga brenda, o më nduhe mja bo një hile e hile të grave, fond nuk kanë. Dhe e ndreqje një e kurdisi e ndreqje një takim me atë mret. Dhe i tha atina, one po du me të marë ty, jem dashurën ty haj me dhe të haj, gjumës po merë. Atë mret i kishtë e pushteti i tina, haj buda, lashkur të pams, tha po i vallohi, dhe nuk saj pa martu, dhe nuk mdesh me të ly, po së kum besu që merë, se këtu dy në luft me zvete. Tha ja mara, po njëm isha shtres masteje. Dhe këtë punë e bëjnë hap të zi. Nuk e bëjnë më shëftesh dhe i tragojnë na edhe Paris temet i tanë që na përdojnë më martu. Dhe ti me kanë mbret, unë e gruja jote dhe shumë mirë. E që i bje gruja e mretit dhe mbret nesh. Dhe a i shkurpam si pajtanë e bëjnë një zjafet madhë. Shkanci kur historiantë. Dhe veshin kje mbretneshmo, e veshin edhe zbukurojnë dite madhe, dite dasmes. Sëtë hinë kjo të vetmohet me te, e të merë tjepa ti me pije, dere sa e bënë drua te, e nëzjerë në thikë që ka pas me vete, kam shefë dikon, dhe a je kryta ti pijani, e len që atë të vdekon, tinë za të qysh natën delë dhe shkanë të mbretnia e vetë atje.
Kur qohën në saba prit që për del dhanëri s'ka, nuse s'ka, as dhanëras nuse, as dalin as njani. Hinë mrena, shofin mbretin për kry, nusja nuk është, dhe kuptojnë se s'ka pas kush e mytë ato, se s'ka pas njeri mrena, pas ka mytë gruja e vetë, thëjnë kështu ashtu në ta deshtë nuk e kena, por ka ka bo kjo punë dhe mire pas ka bo që e ka mytë, dhe aje pas taj arrinë me i marë dhe këta në pështet dhe fërcen pështetin e saj. Dhe arrinë me bo pështetin për pështeteve matë më dhaj, për atarësia për thëtë pubza, vë utjet min kulli shej, dhe e pashat mbretnesh, dhe pështetin e saj, i kishë dhonë Allahu qka mësë. O fjala qka mësë, qka i duhet një mbretri me qenë shumë e fortë. Pra mbretri e madhe. O leha arshon adhim, por se një më interesant që për thëtë pubze e kumpate e mbretni, sa i pubze e të dreshetiti këtë në të nantë. Se një më interesant që e kumpate që e mbretrish, dhe krete e mbretri e madhe, ishte arshi froni i sajna. Këpëtën që a froni? Kërrika madhe që ullet mbretni e shantë edhe mbreti. Që është fran, arsh. U leha arshon adhim, dhe kështë një arsh të madhë, që skrahazohet me fronet, me arshet e mbretneve tjerë. Sa që kanë thonë 70 kuti i gjamë, 30 kuti i naltë, ta shmoni me marrë me menë sa ka qeni bukure i madhë dhe betresha me hipa tje. Isë ndërtuar prej arët e pestelive, pej diamantit e të mira, tja s'ka pa njeri ju kur. I ndërtuar a i arsh, a i frani madhë, që për e cek pupza prej krejt, për e veçan prej krejt asaj madhështie që e kishtë pa në mbretrinë në sajna. Vëgjët të hawa kaumëha jes gjudun e lishemsi mindun i la. Tash për të regan punën e akides pupza. Nëherë të regoj gjendje në reale, sociale, qka kishte pa. Tash për të regan që është e në besimit, sepse s'ka mundësi me zhvlerësua, po me neglizhu që është e në besimit. Pubza madhran Allahu wa im min shen illa ju sëbihu bi hamdihi wa lakin la tefqahun e tesbihahum. Nuk ka asë një kryesë nuk e pon zotit tesbih, por njerëzit si marrin vesh ato o si kuptojnë. Pubza madhran Allahu. Për ata pubzës Iran në sy edhe adhurimi tyne. Dhe për i tregën Sulejmanit, u e gjëtë tuha e pashat mbretnish, u e kaumeha edhe poplën në saj, jes gjudun e lishem si mindun i la, ata njerëz ishin pagan i dhujtar, i pashat ata i binin në sejgjde djelit. I pashat ata, se i binin në sejtë gjde ju për ullin djelit, kanë thonë, palatin e ka pas aqtë më dhe aqtë të ndërtuar nivel shumë të lartë, ka pas 360 dolapa, dritare, kalatë më dha që kanë dritare me hi drita dhe me hi e djeli, se cilin dit kur kalin djeli, ka lind nga një dritare dhe ka përëndun nga një dritare. Tani ka lind, kanë hi rezet nga një dritare, kanë dalë, kanë përëndun një dritare tjetër. Tani tjetra, dhe sahër kanë ra rezet që dritare, këta e në që i kanë ra në sejtë djelit. Po dhe kur ka përëndu atje, në anën tjetër, i kanë ra në sejtë djelit. Dhe Bilkisa i pa, kjo pubza i pa, për ata për e thëtë Sulejmanit, e pash ate, po edhe poplin e saj, jesë gjudun e lishem si mindun i lah, binin sejgjë dhe djelit e jo Allah. La ilahe illallah. Pas taj pëthët pobza, vëzejjën e lehum u shëjtanu a'ma lehum, fësaddëhum anis sebili, fëhum la jehtë dun. Atyre va kishtë zbukuru e shejtani veprat e tyre.
atyne. Ua ka zbukuruar, apo a kishte zbukuruar shejtani amelet veprat e tyre në këtë rast, adhurimin i badetis, e sagale punve tjera, e sa i nuk lodhe drejshme ta zbukuru, apo flen to kanë rasa, apo flen ku po flen. Pa ti interesant ku i për i bjen seqde. Pra shejtani ja ka zbukuru pun të tyne, adhurimin djelit, fasat dëhumanis sebili dhe i ka blokue nga rruga e vërtet, se mi qitë përdi, me thaj, më knej. Fëhum laje të dun dhe ata gjitha i milet i madhë, gjitha e mbretri e madhe, gjitha ata njerës të meqëm që akshën dit me bo ata, nuk din më udhëzu dhe më adhuru Allahum Azza wa Jall, për ata pëthët, Ella jesjdu lillahi ledhi ju khrizu le khabë, fës samavati wal ardi, o ja alimu ma të khfune, o ma të ulinun, dhe nuk i ka pengu shejtanin, nuk i kalan jerzit me iran sejde Allahot, i cili i nxjerm shëftësit nga qieli dhe nga toka, e kanë thonë komentin më të për afert, ka për qëllim të shiu në lëshën nga qili dhe lëshën tokë, e nga tokë ka i nëzjerë pëmë të perime të frytet edhe ujnë e qëtë pejtoke pastaj. Dhe e din Allah për të regon për fuqin Allah, kubza, pastaj për të regon për dijen Allah dhe e din Zoti që ka kanë njerëzit haptazi dhe që kanë mshiftazi, që punojnë haptazi mshiftas, apo që punojnë publik dhe që punojnë vetën kur janë mshift, e që të regon për menqërinë Allahut, për dijen Allahut, fuqia dhe dija. Këtu thuhet se kjo fjallë është Allahut, por konteksti ja bën, konotacion ja bën ma ofër me qenë e pubzës. Pubza për thëtë shejtani ka, o a ka zbukuru pun të këqia, i ka bloku nga hidajeti, që mës me rasë zotit seshde, cilit zët, i cili e ti është toka dhe qijë dhe qka ka krejt, dhe elshen shion poshtë, dhe enzjerë frytet, pëmë të perimet e bimë për i toke, e jo djeli, e jo hana, e jo askush tjetër, post madhët Allah, të bareke o të ala. Allahu la ilaha illa hu, huwa rabbul arshil adhim. Allahu është ai cili nuk ka zot tjetër, rabbul arshil adhim, zot i arshit të madh. I tha për Bilkisen arshi madh, këtu për Allahun pat arshi madh, atje pat arshi madh, frani madh, për ball froneve të mbretërve. Ndërsa këtu te Allahu arshi madh, për balë këtë kryesave të ti, sepse arshi Allahot është më i madhë se sa tuka dhe qiet edhe qka kanë te. Krejt kryesat e Allahot, 7 palë qiej dhe qka kanë te, apo në to, edhe tuka qka kanë te, dhe mës tukës e qiejve, në krahazim shkarë në hadith, apo në transmitet të Ibn Abbasit, me kursijen, janë sikur se një unaz, një rreth, me kapë me qumë me disë shkretë të tjire. E tani krejt këtu, bashkë me kursin, për balë arshit fronit Allahot, janë po ashtu, sikur se me marë një unaz apo një rreth, e me gjujtë në mes të një shkretë të tjire. Ku sa në zenë ven ajo, ku mbetet ajo, për balë asaj madhësijet pa fundë, të asaj shkretit tire, qashtojën kryesat krejt, krahazim me arshin Allahot, të bareke o tala. Pra, pse nuk i binë sejde Allahot, por i binë sejde djelit, pse nuk e adhorejnë Allahun një të bareke o tala. Këtu fjalë, përfundun të ashtë Bilkise, të pubzes, pruni lajmë të një me bëndës, lajmë të mirë, lajmë shumë interesant, dhe kje për i bëm për shtypje shumë Sulejmanit, edhe si mbretëri, po edhe si i besim, qëfar bindje pas kanë ata njerës, pëse se adhurojnë Allahun një, të bareke o të ala. Sulejmani nuk pëngutet dhe nuk bën më ngut, me marë njeri ju, me ndërmanë dë një hapë, por për i thëtë pubëzës, kale se në nëdhuru, asa dakte, em kunte, minel kadhibin, ne do të shofim, të vërtetojmë.
aji e sinqert të në atë që apë thua, apo je për atyne që rrenë, për atyne shumë, se rrenë sa ka plëtë, gjithë ka pas edhe ka me pas, ndërsa ata që thujnë vërtetën, drejtën, gjithë mund kanë qenë ma pak. Do të shofëm ne, a jeti e sinqert, apo a jeti e sinqert në fjallën tënde, në thënjët e tua, apo je një rrenës, për rrenësave dhe mashtrus, për mashtruzve, dhe në basajna, tani një dhe në dërmarëm, hapan dhe ideje. Sepse së një hikë pupëza Sulejmanit a.s. nga se është nën pushtetin e ti, së një hikë aja, s'ka ku ishkan. Idhëb bi kitabi hadha fa alqihi ilihim, thumë të walla anhum, fanëdhur, bima dha fanëdhur, ma dha jërgjion. Mërë këtë liber, jo këtë liber, këtë letër, teme, shkall shajava tyne, prit që pëtë thojnë, dhe masjel mu haberin. Natërështë, Sulejmani a.s. në këthejmë pak më herët, nëse ka kërku pubzen për shkaktujit, tash masjerë pubza, rani është, mja gjithë ujtë njëherë, e me shkue me marë ujtë, e me falë namazin, e pas taj me thonë tani, ta sheni një letërën e, dhe sheni një letërën, dhe thëtë pobëzës, këtë letër me marë, o me ka qepë, me sqepë, o në krah, dhe me shku mjalshu qasaj në bretneshe që për thuti, mjalshu për para. Dhe mos ikë, po veç pak distancëv, dhe veçgaj, që ka përbojnë ata, kur ta lezojnë letërën të. Veçgaj të qa, qysh për reagojnë kur ta lezojnë këtë letër ta. E shkrov Sulejmani letërën, e pështili letërën, java pubzës, dhe pubza me plët besnikri, e murë, dhe shkoj mua tje ku ishte, të Belkisa, në të këpopullë sebe, ta e mbretni, dhe për lypë ku është mbretnisha. Thuhën, mbretnisha, ishte para me parinë vetë, ushtrinë vetë, mileti madhë sa të dush. Aje përshohet ka dole hëpë mikry për rinalë. Kjo po fletë me njëzë për drejtohet njërzve, ata komandantët e parije për qenë këtë përpijet tamë për këqyrin. Kjo nuk po din qa ka bohet nalë, dikur kjo dhe kjo këqyrë. Kërë këqyrë nalë, aje të lakë jelëshën dhe i bjenë prehen letra. Sa e dënë mërë shuta, më me quvë emanetin vend, kësa e dhe të miro, dhe jalë shënë në prehen. E thuhet, se mbrit nesha Belkis, e kishtë një kohë që e mbëllte palatin dhe dilte në një anë të palatit, në një kopsh të gjelbrim, dhe vetë përshante që lodhe që shumë legjika i punë për një mbretërish të madhe, që lodhej dhe shikon të natyren. Pubza shkoj në atë të qasë, në atë ku kur ishte mbretëresha vetën dhe jalëshej për para tak, edhe vetë o largu diku një skaj dhe për kështu qa përbën. E thuhet se mbretëresha ishte fjetë, e kam bëllë derën, kur flinte aje mbëllë të derën dhe qilësat e futte në një stak, edhe flinte. Por kështë dritare në të cilat futi drita, edhe djeli. Pobëza erta e dritë dhe jalëshej të krytë. Dhe o këthy mrapa dhe i hapi krahtë e pjambyllë vrimet dritën, pëmbyllat fa dritarat fa vrime, mës mi hi drita. Kër hinë të kësaj drita djeli, kë i bintë të zotit në seqte. Po dhe kër për e dante, i bintë në seqte. Kjo pëpërët, pëpërët, së pëvrin dritën, dikur që ka bëhë këna vanu, pëse së mdur gjumi, kur ka arë dritë e djelit, ka hynë dritare, kër e këqyrë një pubës për para, e kam shilë kratë. Këqyrë poshë para vetit të krytë, një letër. Që hëtë këqyrë dhe e ram shilë. Kësh hini këtë kërë kje letër, dhe kuptën që qaj është peze pas ka pru letërën. E thuhet edhe ndryshe,
se pupza ishte aty janë mbyllë qa dritë, po nuk ja dha letrën derisa kjo zhu dhe tha që ka bo që sër drita. Kur këqyr e kam shef kjo shpes, e kam mbyllë dritën, atëra ajo ja zhun ja hedh letrën edhe vetim lidh krat edhe po pret. Së dhe që tjetë kje kap letrën, tash erdhëm të letra. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم تاشكم تليترا أمورك ليترا ذا با ليترا ولست مومنت ان شبا ليترا ولست با تشك ليترا شوم رنسشم سبس ولا ناد زمان ذا ديري وان كاتين ولي كان دان وتم برترت Letra cila ka arë e vullast e mbëllt, ka arë për i mbretërve. Për ata, kjo ka vazhduen këtë pejgamberit ton, sallallahu aleyhi ve sellem, për ata pejgamberit, aleyhi salatu ve selam, pas marveshës e Hudejbis, në vitin e 6 hijri, tani viti 7 hijri, është viti ku pejgamberi, aleyhi salam, ju ka shkrua letra, e ka ndryshuta, e ka ndruhe, metodën e Davidit duke shfrytzuar armëpushimin me Kurayshit me kas, të cilin armëpushim e bënën për 10 vjet, s'ka luftë, ka paqë 10 vjet, por Davidi nuk nalet as luftë as paqë, andaj më ndryshu metodën e më bë Davidi me letra. Kujt mbretërve në atë zonë të asaj kohe, mbretit bizantin, mbretit persian, mbretit egjiptit, mbretit jemenit e kështu me radhë. Por kur deshti më shkruan letra, i tha dikush për sahabë, ja Rasulullah, asni letër, asni mret në dynja, nuk e lexan pa kanë vullën te. E halli, halli, tha dhëtë me ta marun një vullë, me ta marun një nazë që në të vulla. A në tha, dhe a marun një nazë, a i ka qenë një sklav, ish rëbë, habeshin, pe habeshit e tjopis, të cilën e përësitën, dhe e marun një nazë që mban të ngishtin e vogël, por atë të nazës ja këthi mrapa, këtu mrapa, nej, kam brenda, dhe në të Muhammedun a Rasulullah, për të këtë marun prapë, si në pashyre që delë këndër tënë, njërë që kur t'i bjen, më lezu marë. Dhe atë nazë, herë ka bajt pejgamberi, herë se ka bajt aleyhi salatu vesselam, e ka qenë vullë, e ka qenë ndaluar për tanë sahabët me marun një qka të tilë, që mos më përzi vullat, e mi dhanë vullë letrës. Dhe që të nazë dhe për vullë e ka bartë edhe Ebu Bekri, sa ka qenë kalife, e ka bartër edhe Omeri, sa ka qenë kalife, ka dhanë vullë të saj letre, kërja ka dërgu di kujna, kujna dhe qoftë, e ka bartë edhe Osmani, një kohë, radiallahu anhu, dyrë në vitin 30 hijri, e pas taj në vitin 30 hijri, Osmani, radiallahu anhu, në një post të quajtur Eres, ofer, periferi të gjamisë së Kubas, a i posë së kam për 7 pusave më të njohër në Medin, që pejgamberi ka pi ujë për ti, ka pi ujë dhe ka lyp ujë për ti në edhe në agoni të vdekjes, aleyhi salatu vesselam, dhe ka të regim me i farë pusi atë, Osmani u hi, për flat ditë kamët edhe për nëzjerë, që njerë ka zanat njerë me lujtë, këtë këtë me lujtë, që të në nazën, zërë nazën, që të nazën, zërë nazën, edhe i bjenë nazën bëmë, e në bënarë Osmanit, e ku ku për ta, e për mërzitet shumë i ngratë, e ty shumë ra, e ty shumë ra, o nazë e pejgamerit, alehi selam, vule pejgamerit, alehi selam, mërzitet shumë, e urdhërën pëntor të vetë, ta në ditën, me hije, e më në nëzirë, e s'ka e ditën e nesër, me nuk ka e ditën mas nesër, me tri ditë radhazi, e shtirë në ujtë krejt pikon pikë, e halakate me dure, me qka ka, nuk ka nazë dhe kur, me ajo nazë nuk e gjendë, dhe rinë kiamet. Pra, dhe pejgamberi bo një vullë, aleyhi salatu vë selam, tash edhe mbretnesha Bilkis, e pa një vullë një letër e Sulejmanit, ta kjo letër është letër shumë rëndësi, të qeli të këqyri. Kore pa edhe ma më rëndësi mrena dhe e ledzaj. Por gruje meqme mbretnesh nuk pëngutët, një lajmë, një informat, një kërkes, e që dëqme, ja e zakonëshme, andaj dohet më konsultu me parin, dhe për i mledhë parin e vetë, dhe për i thëtë
qysh ka thonë i madhi Allah të barëtë, anë fakt të fjallë, po i përcjell pubza Sulejmanit, sepse pubza me qatë për këqyrë, e Sulejmanit tha reqatë, prit, këqyrë qa për bojnë, qëfar hapa për ndërmarën, qëfar vendime për ndërmarën ata, kur ta shikojnë letrën tam. Ajo për thëtë, Qalet ja e jihel meleu inni ulkije i leje kitabun kerim. O ju njerës, o ju paria jam ja. Mu ulkije, më ka ardhë, bëm pisnalti, pra një shpes. Tash pa mërësisht, a ka qenë me parin e vetë që thamë fillim në të faraburën në madhë, kërë e ka lëshu për para, a për e ka lëshu kërë e kamra në ndhëmë, se dhe që tjetë, kjo për të regonë, thë, kjo letër, është letër e madhë. Letër kërime ka qujnë të fesnik, në këptim fesnik, së kë njeri që ka shkru këte koka shumë fesnik, ose këptimin tjetër, këptimi kësaj letër koka shumë fesnik, ose këptimin shumë madhështore kjo letër, me fjallë shumë madhështore, me dëmë thoni shumë të mëdha, pra letër e veçantë se letër nësë kemë pa kur. Andaj, po du me marrë mendimin e juvë. Dhe po i thëtë, Innehu min Sulejman, sepse Sulejmani ka shkru në fillim, prej Sulejmanit, birit e Davudit. Wa innehu bismillahirrahmanirrahim, pastaj bismillahirrahmanirrahim. I parin tokë të Zotit, i cili tha bismillahirrahmanirrahim, është Sulejman. I parin tokë të Zotit, i cili tha Bismillahirrahmanirrahim është Sulejmani alayhi salam. Dhe Allahu përmendi këtë shenoj dhe ne përsëritim deri në kiamet. Tash bretnesha po thot, kjo letër po thot prej Sulejmanit, birit Davudit, tani po thot Bismillahirrahmanirrahim. E çka kjo Allah, Bismillah, namet Allahut, çka kjo Allah? Qka kjo Allah burra? Ata s'ti. Sepse nuk ishin t'jadhërën e Zotin, ishin pagan. Dukush për thot në farë shejtani mëre. Dukush për t'jë mërë shumë shejtana përjepin opcionet të ndryshme. Dersa dukush tha, o ju njerës, kam dhe gjusë e shpejga mërë i madhë. Mëret i tokës, qaj Allahu o mëret i qilit, që e ka zhjith të poshtë, mërët tokës. E kjo Rahman Rahim, thajnë cilësi që të ati mretit madhë. Cilësi tina të ati mretit madhë që e përshkruan vetë vetënaj. Pra pris Sulejmanit në emën të Allahut gjithë më shërshmit, më shërbërësit. Ella talu aleje wa tuni muslimin. Shkurt letra, nuk ka me zgatë, dhe shtu kanë qenë tënë në letët e pejgamberve. Mos u rebeloni ndaj meje. Mos qëndroni jashtë pushtetit tim. O tu ni muslimin, e janë drezëmni, në nështromni mua. E janë fotë në pushtetin tim. Ose muslimini bia edhe kuptimin adekuat të drejt për drejt, bëhoni musliman. Shkurt. Po me një tingull të but dhe një metod të but, jo të vrasht. Dhe kështën metodet e pejgamberë me thje njëzit me të but, ndinin Allah. Qëka thonë Allahu? O do ila se bila, rabbi ke bil hekme, u elma u edhe thila hasene, u e gjadil hun bileti jasen, thërë njëzit me urtësi, me butësi, me debate. Dhe ka thonë Allahu për Musën, për Harunin a.s. Dhe kula lehu kaulen lejnen, leallu e të dhekër, au jakësha. Shkani të Firauni dhe thuni fjallë buta. Kaulen lejnë, fjallë butë. Se me të buta rrimë me bodi qka. Me të shtirëve qenë, be që e i rritë njeri në halem a shumë. Me të butë, nashtë ajë, nalët e kujtohet, ose friksohet. Pra, e lezun letrën edhe kuptun krejt që ka ka në letër. Tash mërët nesha pas e avlezej letrën, për ju drejtojt edhe për i thët.
قالت يا أيها الملأ افتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. أو باريا يا ميا ما أبني فتفا نيفندم تكات بوينا نيري كثان كمرت كثانة تشند جوت نوك تلرى يونم كان ديكو ششتا پشتيت تيم مس مره بلنه فتنه نن پشتيتن تيم سي مسلمان اوسف در زمنون پشتيتن تيم چا پثاني مي با يو اديني سا اون ما كنت قاطعتن امرا حتى تشهدون. يو اديني سا اون عاستني وندم نو كمار پا کنسولت می یووه پا ثان یو و دا پا مار نی وندیم بشکرشت کیم برد نیششت آنی پسشت یو مسلمانه پاره مچمه لیدره مسمر وندیم وید آنی پسه یم برد مر وندیم می اشتری می کماندانتا می پاری پیغمیر زوت صلی اللہ علیه وسلم کردول بدر سا یونهر سا اصاهر و امور من دیمن شوگویتی ما دیه و ناتن بتیهیس تنی پرو هد اوی شوگت می اوی اصحاب اپا دالم پریفرید چتیتت اچه من دیمی امه دال پریفرید چتیتت اپا دالم دال پریفرید چتیتت اپا رینا مرانان چتیت اچه من دیمی امه نایت مرانان چتیت پر پراب چوش دانیو dhe ta ndam, dhe për rinë mrena me sëpët pejgamberi, dhe për dalim jashtë. Për shumisa than, ja, marë për ne me nejt mrena, na dalim jashtë. Ani, a pejgamberi kështë që me nejt mrena në Medine. Pra, dhe kështu më radhë. Pra ta Allah i thavë shabir, hon fil emër, konsulto me ta me shokët të tu, mbret nesha, po i konsulton parin e vetë. Ta është ka është përgjigja pasir dhe përgjigja parisë. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين تيدن سنية فورتس كم ستدوش ثوات لكان شين جيغانت تبان بوشتون برزبان نبات نايم فورت نايم برغاديتين مكسيمالي نفيل المطلار قدش مريس për me liftu me këndë dhe qoftë. Andaj që është atë kthehet ty si mbretnesh. Fënë dhuri, u alë emru i lejki, ty të kthehet që është, të vendas. Fënë dhuri ma dhe të emurin, andaj veç të që përna ordëran. Ta shë adha ta të respektu, sepse i ka bo për vetë i mbretnesha. Pra, krejt një goja ta ushtëria të mamë. Kjo e meqme për përsëres përsa herë. Nuk për emocionon pozicioni ka dëshmëria e ushtri sajna që s'kishtë thuhet veç komandant e ka pas 12.000 dhe çdo komandant ka 12.000 ushtarë. E tha më herët Salak ishte adhon krejt që ka i dohet një mbretërie të madhe. Por kjo nuk për mashtranë. Por pja të rëgën, një pja thët një thanje të mirë, që e ka një maheret. E po ju thët, kalet, inë lë muluke dhe dekhalu karjeten e fseduha, o gjallu, e izzet e ehliha e dhille. Vë këtë dhalik e fëalun. Tha, po, faleminderit i bjene ta, se ku ishte ka i ka falendru e tjerë, por, mbretënit, se kurse këm bretë Sulejmani, i cilje pas ka gjithë këtë ushtëri, edhe pas ka gjithë këtë pushtet anën bandë njës. E që zakon është mbretërit, kur e pushtojnë do një vend të ri, pëthët, e fseduha, bojnë fesat. Se lufta fesat, be, lufta shkatrësh dhe sandë. Lufta shkatrësh, o drëzëve me paqë, kamën si dëse hajnë,
por pjesa dërmuese pështon. Hynë në luftë, mujtë armikët, bojnë në rafsh me tokë. Pra, El Muluk, mbretërit kur hinë ndonjë një vend banim, ndonjë fshatat qytet, bojnë fesat, dëshkatrojnë deri me njën, zerro. O gjallu izzet e hliha e dhille. Dhe ata që janë matë naltit, i bojnë matë poshtit. Ka për qëllim, mbretnin parin e naltit. Sef të kapi mbretin, edhe sklavrojnë, ërëbrojnë, ose mysin krejt, edhe parin e sajna. A është të mundshme? Po, valla është të mundshme. O këdhali ke falun dhe kështu veprojnë. E kje këdhali ke falun, dhe sa kanë thanë se është e Belkisës, dhe sa kanë thanë se është fjallë Allahot për thëtë pejgamberit tonë, dhe kështu veprojnë edhe sëtë dhe kësa i ditë mbretnit, dhe sëtë veprojnë edhe sëtë, dhe kanë vepru dhe i rikjamet. Dhe për fond që ka vendosë mbretnisha, mas i thanë, qështja është të këti, urdhërë që ka përdhë, që ka të dush në urdhërë neve, ne e zbatojmë, që ka farë vendimi për mërë mbretresha, një vendim shumë të shkurt, ama me kuptim të thjesht, për me kuptim shumë të madhe, shumë provokus. Wa inni mursiletun i lejhim bi hedijetin, fenadhiretun, bime jergjiu el mursilun. Unë pra, po e pregatis një dhurat të madhe të mirë, dhe po ja dërgëj që ati njeri ju që ma ka dërgu këtë letër. E pas taj të shofim që ata njerës tërë që ja dërgojnë dhoratën e hedijen që ati mreti, qëfar lajme për nësillin kur të vinë. Dhe në bazë kësaj, në bazë aty në rezultateve që ne i bina ta, ne pas taj marrën vendim që ka me ba. Sepse kjo largë gjungurin, largë gjungurin, por qka sënën me këte, edhe qka i dërgaj i hedije, edhe prënej, ase prënej Sulejmani, edhe si veprej me pas Sulejmani, e lojmi insha Allahu Teala për javën tjetër, e që është dhe pjesa dytë e këti tregimi, dhe deri atëherë, selamu alejkum, rahmetullahi wa barakatuh.